Jemi kthyer në Breaking. Kam kënaqësinë të kemi një lidhje direkte në këtë moment me avokatin e njohur Kujtim Sakrani për të diskutuar rreth ngjarjeve që kanë tronditur vendin ditët e fundit. Mirëmëngjes, mirë se vjen në Breaking, avokat. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Do doja ta nisim diskutimin ton me një ngjarje që tronditi Tiranën në fundjavë. Bëhet fjalë për një vrasje ndodhur në zonën e Astirit, ku një i ri ka qelluar disa herë me thik një 36 vjeçar, duke i shkaktuar më pas edhe vdekjen. Rritës së vërtetës, duhet të pranojmë që gjithë këtë, jo vetëm të fundjavë, por gjithë këtë muaj, apo dhe muajin e shkuar, dhe Shqipëria është, ka qenë një arenë për leshjes, ka qenë një vend krimi, mund të themi, ku sepse ka pasur shumë ngjarje kriminale, për të cilat policia nuk ka marrë asnjë, nuk ka qenë asnjëherë, nuk i ka paraprirë asnjëherë këtyre vrasjeve, po thjesht ka numëruar viktimat dhe ka arrestuar ose ka shpallë në kërkim persona cilët i kanë kryer këto. Gjithsesi, situata e rendit në Shqipëri është jashtë kontrollit. Është jashtë kontrollit sepse po shikojmë që krimi ka nuk është vetëm në Tiranë dhe në qytetet kryesore, po krimi është në çdo cep të Shqipërisë. Dhe kjo vërtetohet edhe njëherë që puna zbuluese dhe parandaluese e policisë së shtetit është shumë larg prishmërive të qytetarëve për të pasur një përqendrim të sigurt në një vend demokratik siç ne pretendojmë të jemi. Kështu që mendoj që nuk është thjesht izoluar rasti i Tiranës, është ato shumë raste të cilat ne kemi diskutuar dhe fatkeqësisht kemi thënë që jeti i fundit, por me sa shikojmë këto do zgjatit. Për sa i përket rastit konkret, rasti i Astirit është një çështje që duhet hetuar, jo duhet hetuar për të rënduar pozicionin e personit të cili tashmë është i arrestuar, por duhet hetuar që të zbardhen të gjitha dinamika dhe thanat e ngjarjes, duke marrë si të pa dëshmin e personit cili ishte në hetim, duhet marrë shumë rezerva, dhe besoj për të mirën e qytetarëve, por natyrisht edhe për të mirën e të gjithëve, ajo çështje duhet të kërkojë një hetim të zgjeruar, kërkojë një hetim të shtrirë në kohë me ngjarje të caktuara, dhe kërkojë një hetim të disa personazheve. Dhe unë mendoj që kjo duhet të jetë objektivi i policisë së shtetit, dhe prokurorisë natyrisht, hetimet i bën prokuroria, për të zbardhur këtë ngjarje, mos ta lënë vetëm thjesht me thënjet e personit tashmë i marrë në hetim. Pra, ju mendoni që nuk kemi të bëjmë thjesht me një krim pasioni, pra i ngacmoi të fejuarën dhe në gjak nxehtësie sipër i mori jetën, duke marrë parasysh edhe të kaluarën e viktimës? Sigurisht, kur kryhet një ngjarje kriminale, nuk do ishte naive ose do ishte pa kuptim, sigur ne ta evidentomin personin, të besonim çfarë ai thosht në momentin e parë dhe mos kryenim hetime dhe ai ta dënojmë me një kualifikim vepre penal të caktuar. Prandaj janë hetime, prandaj është organi i prokurorisë që të kryej hetime të shtrira në kohë dhe natyrisht të hetoj të gjithë persona dhe pse ka ndodhur kjo ngjarje. Natyrisht që nuk merren gjithmonë thënjet e personit i cili dëshmon para policisë që është në hetim, nuk merren të misiona, merren me rezerva dhe hetimet prandaj kryen që të zbardhet. Kjo nuk do të thotë që duhet të rëndohet pozicioni i atij që mendohet se ka kryer krimin. Absolutisht jo. Duhet të thotë sepse duhet motivet e vërteta janë ato të cilat japin zgjidhje ose i shkojnë deri në fund një hetimi të caktuar. Nëse nuk kryen të thelluara hetimet, do të thotë që ngjarja nuk është zbardhur dhe mbetet përsëri aty dhe premisa për një krim tjetër të më vonshëm janë prezente në çdo moment. Dhe prandaj them që duhet hetuar në të gjithë dinamikën e saj dhe natyrisht të gjithë personat në të shkuarën e tyre dhe çfarë lidhje shoqërore është në radhë. Dhe do të kalojmë tek një ngjarje tjetër e rëndë, bëhet fjalë për një efektiv të policisë së shtetit që disa ditë më parë, më saktë më datë 19 gusht, ka plagosur me armë zjarri në zonën e komunës së Parisit një drejtor të ERE i cili të paktën sipas dyshimeve të autorit të ngjarjes, thuhet se ka patur një marrëdhënie intime me bashkëshorten e këtij të fundit. Atëherë, kjo e kemi, është një ngjarje pasioni. Natyrisht, krim pasioni. Krim pasioni. Dhe krimet e pasionit janë krimet të cilat
nuk mund të parandalojmë dot. Janë krime që ndodhin për motive të ndryshme, por unë do mendoja, do shikoja qik më gjerë, qik më largë, sepse ERE është institucion shumë i rëndësishëm i kësaj Republike, është institucion ku punojnë, ku ka vetëm 60 punëtorë, pra punojnës aty, mendoj se janë punojnës të kualifikuar për të krye shërbime në këtë institucion, dhe unë mendoj që hetimet duhet të shkrije në kohë dhe në këtë rast, sepse qoftë kjo për personin i cili tashmë është viktima dhe është në spital, po qoftë edhe për zonjën e cila është punësuar aty. Unë nuk kam asnjë, unë për vete si avokat nuk kam asnjë dyshim që natyrisht në këto vende pune punësojnë me miq, me shok edhe ne dim si bën punësimet në Shqipëri, por në një institucion të tillë ku mendohet që institucion shumë i rëndësishëm, sepse enti rregullator i energjisë është një institucion shumë i rëndësishëm, mendohet që të krye, të kemi edhe këto, të kemi sjellje të kësaj natyre ku të kryhet të prostitucion, nuk po them prostitucion në kuptimin e keq të fjalës, marrëdhënie seksuale në dyrat e shtetit, mendohet kjo edhe një herë bën një trondit opinionin publik, sepse këta janë njerëz të cilët paguhen nga taksat e shqiptarëve dhe nuk shkojnë aty as për çoka familjare dhe politike, as për çka ka marrëdhënie intime kështu me radhë, po shkojnë aty për të bërë punën e shtetit. Prandaj e kam thënë këtë që kjo ngjarje duhet të hetuar ashtu siç u hetua ngjarjet e mëparshme me zotin Sapelgjici apo zotin kështu kri, më fal, ai nuk po më kujtohet emri i tij. Në tipër po. Sepse janë raste të ngjashme, në ato nuk pati viktima, dhe shumë që nuk pati, në këtë rast ka patur viktima. Dhe mendoj që unë jam nga ta të ten që duhet hetuar viktima dhe viktima duhet hetuar, përveç që se duhet hetuar edhe personi cili tashmë është i arrestuar, duhet hetuar viktima sepse ka kryer një vepër penale në zyrat e duke shpërdoruar detyrën dhe ka kryer marrëdhënie seksuale. Dhe kjo është një vepër penale që parashikohet në neni mos gaboj 105 të kodit penal dhe dënohet me burgim goxha. Dhe kështu që unë mendoj që duhet hetuar edhe kjo nga struktura e posaçme, sepse si ky individi ka filluar punë aty, si kjo zonja ka filluar punë aty, kush janë kushtet, kriteret dhe kështu me radhë, të bëhet, pse jo të bëhet një hetim i thelluar edhe me mënyrën e punësimit të tyre, dhe natyrisht të arrihet me këtë përfundim dhe pastaj të hyjnë edhe tek krevati apo të hynë edhe tek llogaritë bankare për cilët akuzohet. A mund të shërbej avokat si indicie edhe video që ka regjistruar autori i plagosjes në momentin që ka ndodhur ngjarja, fjalët e tij, i cili thotë se për 4 vite ke po. E kam dëgjuar dhe kjo, prandaj kur thashë duhet të thellojnë hetimet, do mora shkak video. Sepse çdo provë vlerësohet nga ana e organit procedurës dhe natyrisht kjo është një provë shumë e rëndësishme ku tregon edhe një herë presionin që ka patur kjo zonja për 4 vite, ku ai përveç faktit se ka kryer marrëdhënie seksuale, por ka abuzuar duke i shkaktuar edhe një një mund të themi dëm financiar nga pamja e llogaritë private të familjes së kësaj me radhë. Prandaj kur thashë duhet të thuash kisha parasysh edhe video, sepse videoja dëshmon qartë arsyen e vërtet, motivin e vërtet që ka bërë që polici tashmë në hetim, po e ka kryer këtë vepër penale. Prandaj them që duhet hetuar edhe zotëria, jo vetëm personin në hetim. Kjo do ishte një gjë e mirë teori, sepse do zbarte ngjarjen, por do na sillte edhe ne si publik, si taksa paguese kështu me radhë, që të kuptojmë që çfarë në zyrat e kësaj republike kush punojnë dhe çfarë bëjnë. Kjo është gjë e mirë sepse pastrohet edhe shërbimi publik nga këta personazhe që nuk shkojnë për të kryer punën, por shkojnë aty për çokat e tyre, për efshet e tyre, për shuar efshet seksuale. Dhe do të kalojmë tek një tjetër ngjarje, ka ndërruar jetë në QSUT ditën e sotme një i dënuar me 25 vite burg për vrasje. Besoj se ju jeni në dieni, avokat, të kësaj ngjarje. Fotaq Zaharia është konsideruar për vite me radhë si një nga të fortët, le të themi, të qytetit të Vlorës. Ashtu policia, ashtu është, por nuk është tamam ashtu. Gjithsesi, po bëj një rezume, pasi e njoh ngjarjen, njoh dhe subjektin.
ti familjarët e ti më kanë kontaktuar zyrën time, studion time, para një viti, sepse kanë kërkuar shërbimet e mija dhe zotria më ka telefonuar nga ambjentet e para e burgut, ku vuan të dënimin, sepse ndje ishte në kushte shumë të rënda psikologjike, dhe ai nëse ka patur një inkuizicion, nëse ka patur shteti, ka treguar fytyrën e ti të vërtet, pra ekzekutimi vendimeve penale, drejtorie burgjeve, ndaj qytetarit ka qenë rasti i Potaj Zaharit. Potaj Zaharia ka qenë një person i cili është ndaluar, është arrestuar, është dënuar, por në momentin që ai ishte arrestuar ka patur mori një plagë nga policia në këmbë dhe në atë moment ai ka patur probleme shëndetësore. Dhe më pas ka patur probleme jo vetëm nga pikpamja sepse kishte thyer apo plumi kishte thyer këmbën, por ka patur edhe probleme nga probleme mendore, pra mund të themi nga pikpamja e shëndetit mendor. Dhe në asnjë moment aty nuk i ofruar ndihma psikologjike, qoftë kjo nga prokuroria gjatë hetimeve, qoftë kjo nga gjykata. Dhe për këtë arsye ai ka kërkuar erë pas here, avokatët e tij kanë kërkuar erë pas here që aty ti bëj një ti bëj një akt ekspertimi psikologjik ku të shikoj gjendja e tij psikologjike. Gjithsesi ka patur edhe një problem, dhe problemi që ka patur me plagosjen ka qenë evident gjatë gjithë kësaj kohe. Ai ka kërkuar që të kryej një ndërhyrje kirurgjikale në këmbë me qëllim që të kishte mundësi që të ecte. Nuk ka pasur nga gjykata shqiptare, nuk është lejuar që ai të kryente operacionin. Ka shkuar në gjykatën e Krujës edhe pse ka vendosur dhe ka detyruar institucion e burgjeve dhe të gjithë të shtetin shqiptar të marrë masa për shëndetin e këtij zotërisë, përsëri nuk ka pasur asnjë lloj, ka qenë indiferencë. Është detyruar gjykata e Strasburgut. Sepse çështja në 2016 ai është drejtori i gjykatës së Strasburgut dhe në vitin 2021 gjykata e Strasburgut ka dënuar shtetin shqiptar për keq trajtim ndaj këtij shteti aty me shumën 13 dëmi jo pasuror me shumën 13.000 euro. Pra, kalvari i këtij zotërisë ndaj shtetit shqiptar ku kërkonte një trajtim human, një trajtim njerëzor, një trajtim jo diskriminues ka qenë në mënyrë permanente. Dhe nëse ka një përgjegjësi sot që ka ndërruar një zotëria, është përgjegjësia pa dyshim që është shtetit shqiptar dhe ai familja e tij duhet të dëshpërblehet për këtë që ka bërë. Natyrisht jeta nuk thet më, por të paktën duhet të kthehet familjes, të kthehet një farë dëmi moral që ka shkaktuar asaj. Unë në fash kam patur kontakte me të, ai ka qenë një gjendje persistë rrëmb psikologjike. Ai ishte rënduar gjatë gjithë këtyre viteve sepse shteti shqiptar nuk i ka dhënë asnjë asistencë për sa i përket shëndetit të tij, qoftë mendor, qoftë edhe shëndetit të tij, për sa i përket operacionit. Dhe ka arritur në përfundimin që ai të shtrohet në Mojnë Korrik pranë spitalit të Burgut, që normalisht nuk duhet të ishte shtuar në spitalin e Burgut, por ishte shtuar në spitalin Nën Tereza që në momentin e parë, pasi kanë dhënjur aty një muaj, kanë transferuar në qendrën spitalore Nën Tereza, ku kanë dhëruar jetë sot. Mos harrojmë që sot përsëri një tjetër qytetar kanë dhëruar jetë në burgun e Rogozhinës, ashtu siç një vit përpara po në burgun e Peqinit kanë dhëruar jetë një qytetar tjetër. Dhërimi qytetarët shqiptar në burgje shqiptare, teori më vjen shumë keq, po e them si avokat, trajtohen jashtë kushteve humane. Trajdu bëhet inkuizicion dhe më vjen shumë keq e them sepse nuk ka vit, nuk ka muaj, të paktën një në 2-3 muaj mos ndërroi jetë një burgosur ose para burgosur në burgje shqiptare. Burgje shqiptare janë kthyer në kampe për qëndrimi, janë kthyer në Auschwitz. E them këtë me bilje të plot. E them këtë sepse vetëm unë kam 2-3 klientë që ndjek sot që kanë ndërruar jetë në burgje dhe askush nuk merr masa. Askush ku ndron jetë nuk kryen një hetim administrativ të brendshëm, por gjithmonë pretendimi i tyre është pak so një atak kardiak. Pra kjo është gjithë historia. Pra duhet bërë një hetim i thelluar në lidhje me gjithë këto ngjarje. Pa dyshim, burgjet shqiptare tash nuk janë vende rehabilitimi, nuk janë vende riedukimi, nuk janë vende ku qytetarët të dalin normal, janë vende ku qytetari hyn normal dhe del me probleme. Janë vendet të cilat nuk funksionon as shërbimi psikologjik, as shërbimi edukator, as shkollat, as një lloj, nuk marrin as një lloj asistente për sa i përket çështjeve ose më saktë jetës në burg, në paraburgim ose në burgim.
Kjo është jashtë standardeve që ne parashikon Bashkimi Evropian për buxhet për të dënuarit dhe para bugotit. Avokat, të falenderoj shumë për të gjitha informacionet dhe opinionet që ndatë me ne. Ju uroj javë të mbarë. Kalojmë në publicitet.